السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله ونا فاندريم صلوات ده سلامة بين أميري صلى الله عليه وسلم. ديتا اشتات الله سبحانه وتعالى ثت مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Shembulli i atyre që japin lëmosh, sadaka në rrugë të Zotit, i ngjan shembullit të kallirit, i cili kalli ka një kokër, një kokër i ka 7 kalli dhe çdo kalli ka 100 kokra. E Allahu kujdon, ja shumë fishon, Allahu është i gjithdijshëm. Allahu subhanahu wa taala në këtë ajet e përmend dhe thot një të mirë e cila si një kokër gruri, që do më thonë 7 kalli, gjdo kalli nga 100 kokra gruri, 700. Një e jep, 700 i mërë. Edhe të agjërimi është kjo. Allahu i madhreshë në hadithin kusi që tha, e sa umuli ju e në e zju i, agjërimi është për mua dhe unë paguaj për te. Dhe thot, paguan edhe ma shumë se 700 fish. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ishte bujar, ishte dërlon. Edhe ma bujar ishte në Ramazan kur takohi me Gjibrilin a.s. Ishte edhe ma bujar se sa era që bën plenimin e bimve. Andaj, është pjesë e kulturës së muslimanit gjdere, po në Ramazan veçanti tjetë gjymer, tjetë bujar, tjetë dërlon. Abu Ibn Umair radiallahu anhu nuk hante iftar asnjë ditë vetë. I thirë të skamnorët e të ngratët nevojtarët dhe me të hanë të iftarë. Bile, nëse në njëherë familia i bënd të problem, a i nuk hanë të heqë. Jam e mysafir e skamnorë, ja heqë. Andaj Imam Shafiu Rahimullahu Teala thot, kam dëshirë që njeriu të ashtoj i bujarin në Ramazan, për të ndjekë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nga që njerëzit kanë nevoj të bëhet mirë gjdare në Ramazan edhe ma tepër. Dhe se, kur njësit angazhohen me agjërim e me namaz, dhe i lanë pas shpine punët e dunjas, le të ashtojnë edhe bujarin edhe gjymër të lëkun, dhe të jetë, dhe dhëtë, në rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dita e 7, shife, kontrolloj vetë vetën. A je këtu pari? A jo. A është të shkue dita si pas planifikimeve, apo ka dalë prej shinave, ka dalë prej terezije. Andaj, shtojve për të mira, mos të jo, me që vala jetës për para, por vepro si pas planifikime edhe mundo ta qësh në vend atë që ke planifikue. Allahu ta pranoft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.